Ja Allah أنت العفو تحب العفو يبقى ينفع تقول الله تشعيتي إفار الباسترون فشي سرنا كل سيبرا يوم كام وربين نكمالتا الله وردم di besimtar I cili gabon. Mirë po, populli e thot një fjalë, Allahu falë jo dhe atë kur nuk dim ne mundar. A prek Allahu falë. Ka thonë, djetarët, mos lejo që askush të ta përkufizojë falje dhe mëshirën rahmetin e Allah. Allahu falë derisa dielli lind nga Perëndimi. Deri në moment, si do qoftë situata, si do qoftë shqiptarje, sa do qoftë gjunahi I lehtë apo I rëndë, I vogël apo I madh. Allahu falë, pse? Fjala Allahu xhaleshanuhu nuk bie kundërshtim me atë cilën e potecon Kur'ani. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahu nuk e the premtimin e vet. Ana konvenon, as na konvenon. Ana duket e lehtë apo na duket e rëndë, kjo është e vërtetë. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Një prej tiparëve kusheve të besimtarit është në cilën besimtari hakatë, mundohë, tempton. Çfarë do? Që rahmeti shpërblimin e Allahut ta fiton. Faghfir lana dhunubana, na I fal gjunahet tona. Gjunahet e ditës dhe gjunahet e natës. Gjunahet me zi, gjunahet me gojë, gjunahet me dorë, gjunahet me gjymtyr, është Allahu I cili I falë. Kur besimtari mbështetet te falja e Allahut ta. Çdo herë besimtari të devotshëm sa do që vepra t'i bën, namazi, agjërimi, zekati, sadakan, haxhi, këto janë këtë vepra të cilën e përmbylli misionin kërkesën e Allahut na I rënd vetë. Mirë po besimtari çdo herë do ta mbështetë veten e vet, jo te punët e veta, jo te veprat e veta, po tek mëshira e Allahut xhaleshanuhu. Nga se sigur Allahu xhaleshanuhu na kishte neve me drejtësinë e tij, askush prej neve nuk do të kishte ndjekje. Po Allahu zë besimtari ja ka dhënë një mundësi, që besimtari ta mbështetë veten e vet në rahmetin e tij, në mëshirën e Allahut. Nga se mëshira e Allahut ka të kaluar çdo shëndet. Mëshira e Allahut xhaleshanuhu ka të kaluar çdo pikëllim. Mëshira Allahu xhaleshanuhu ka të kaluar çdo hidrim. Faghfir lana dhunubana. Metoda dhe mënyra e jetesës tonë në cilën jetën e përditshme, në cilën e jetojmë, është ajo në cilën ne Allahun e dojmë, Allahun e besojmë. Njëjtë ne nuk kemi asnjë. Mirë po, ajo dashuria dhe kërkesa në cilën Allahun e besojmë dhe Allahu t'i mbështetna, na jep neve një kënaqësi në cilën çdo kush prej neve e ndjen një qetësi dhe një rahati. Kur Allahu xhaleshanuhu bëhet sini, kur Allahu xhaleshanuhu bëhet destinacion, rrugtim, udhëzim, bindje, krenari, përullje. E kur ndodh kjo kur e bën besimtari këtë, ndodhet nga se një frikë nuk e lën besimtarin. Sado që të mundohet, sado që veprat t'i shtoje, besimtari do t'jetë rahat kur kamën e tij në xhennet do ta vendon. Gjithë do kemi teste ndryshme në jetën e kësaj bote. Gjithë do të kemi sprova ndryshme në jetën e kësaj bote. Gjithë do të kemi përkeqësime të ndryshme, shqetësime të ndryshme. Mirë po këto shqetësime janë për negativ. Tha Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah. Tha Allahu tha kur e bën tha mirot tha e teston. Allahu kur e bën mirot tha e sprovon. Sikur në shkollë, sikur në fakultet, kur e kina një provimin e jetës së dunjës e përgatitur. Provimin e çështjeve juridike, në cilët janë të përgatitur. Se na jep një kapitull, na jep një libër, ne duhet të përgatitur. Allahu xhaleshanuhu na jep atë testin e madh, në cilën Allahu është ai I cili do e vendoje, do klasifikoje se sa e kena arrit që mëshirën dhe rahmetin e Allahut gjithsesi prej neve ta fitojë. E kur e do Allahu miron tha e teston.
Se o shkak I testeve, I sprovave, I provimeve të cilët Allahu na jep që ne t'i përjetojmë, që Allahu për I gjunave të na pasë. Që Allahu mundësit, dobësit në sevapet të me shëndon. Ta thoni Ibn Rahimullah. Thot Allahu Gjeleshanu thot kur e do mirat thot Allahu thot e teston. Me ti mënyrë. Thot një sprovë, çdo sprovë e cila e do të besimtari, si do qofshin, çfarë do qofshin sprova, se me sprova nuk I kina këtë njëta. Këtë ndryshme. Dikush e ka sprovë pasurinë, dikush e ka sprovë shëndetit, dikush e ka sprovë vlatë, dikush e ka sprovë shtëpinë, dikush e ka sprovë punën, dikush e ka sprovë familjen, dikush e ka sprovë shoqërinë, e kështu me radhë. Ibn Rahimullah e klasifikon dhe e qartëson. Thot, nëse çdo sprovë e cila të godet një sprovë. Thot, ajo sprovë e cila të godet, si do qoftë ajo, pa marrë parasysh rëndësinë dhe peshën e saj, nëse ajo sprovë të kthen ka Allah, të bën më të dhimbshëm, të bën më të qetë, të bën më të adhurueshëm. Çon ajo sprovë që ta përkujtosh Allahun më shumë ti, thot dije që edhe pse duket ngatesë, edhe pse duket shqetësim, edhe pse duket pikëllim, thot dije që Allahu të ka zgjedhur, të ka dalluar dhe të ka veçuar që Allahu të beqaton. Si një të nëse votet, si votet ki. Po sprovë, thot nëse Allahu që këshon në mu, ta dërgoni sprovë. Sprovë pasuria, sprovë posti, sprovë emri, sprovë pozita, sprovë shoqëria, sprovë familja, sprovë bashkëshortje, sprovë evladi, sprovë pasuria, e kështu me radhë, thënë nëse një diçka që ta dhënon Allahu, ta jep Allahu, dhe atë diçka në cilën e fiton, e ndjen, e përjeton, e shijon, largon nga Allahu Gjeleshanu, thot dije thot që ajo është dënim. Ma e mirave për besimtarin është që besimtari ta shijojë kënaqësinë, shijimin e përjetimit kur Allahu e don një rob e vetëm. Kur Allahu e don një rob e dallon, kur Allahu e don një rob e veçantë. Thajmë Shafi'i rahimullah, thot shpesh herë thot njerëzit thot friksohen thot prej vetmisë. Shpesh herë thot njerëzit thot friksohen prej vetmisë nga që kanë dëshirë thot që vetën e vetë ta përzinë me njerëz. Një prej shkaqeve të cilën e don Allahu një besimtar është kur Allahu e veçon dhe e vetmon. Për çfarë arsye? Që Allahu thot për kujdeset mas mirë për ato. Nga se njeriu nuk është gjendje t'i kuptojë mendimet e tjerë. Njeriu nuk është gjendje t'i kuptojë karakteret e tjerëve. Njeriu nuk është gjendje që ta kuptojë mentalitetin e shoqërisë vet. Imam Shafi'i rahimullah na e bën qartë që kur Allahu e bën një rob e vetmon. Ajo vetmi si te i kalon. Ajo vetmi si veprohet. Thënë kjo se Allahu thot dallon, Allahu të veçon, dhe ta mundson që Allahu ta madhëron, Allahu ta përkujton, me istighfar, me lutje, me dhikr, me namaz, thot dihet që Allahu ka përgatitur një diçka. Çdo herë që se ne e rikujtojmë vetes tonë të cilën Allahu Gjeleshanu s'ne ka pranuar këtë dua, Allahu s'ne ka pranuar këtë lutje, dihet që ka qenë një sebeb dhe një shkak. Për çfarë arsye? Për t'ia përkujtojmë vetes tonë. Çdo sen në cilën Allahu, cilën kena bërë dua, kena shtu adhurime, I kena shtu kërkesa, mirë pa Allahu s'ne ka pranuar, ne mos të harrojmë. Vetëm mos ta keqsojmë. Vetës t'ia përkujtojmë dhe t'ia rikujtojmë në cilën Allahu s'na ka ndëshkuar dhe gjunahet në cilën I kena bërë. Çfarë besimtari thot me falënderim? Allahu Gjeleshanu. Kalojmë Ramazan. Shtimi I ibadeteve, shtimi I agjerimit, shtimi I veprave të mira, shtimi I sadakas, shtimi I këtë veprave të cilën, shtimi I duas dhe kërkesa ndryshme të secili prej neve kena pas. Mirë po, para se ne mendu që Allahu një diçka, një dua, një dëshirë, një preferencë nuk ne ka pranuar, mos harrojmë që duhet ta falenderojmë Allahun për diçka,
i cili nuk na ka mëshiruar. Po çfarë? Me rahmetin e tij na e ka mbuluar. Me mëshirën e tij. Qase Allahu është më i mëshirshëm se sa ne jemi me vetën tonë. Allahu është më i mëshirshëm se sa ne na përgatitim ne. Andaj, besimtari e ka një kërkesë, dhe kërkesa e fundit e ajetit është faghfir lana dhunubana wa qina adhaban. Allah na i fal gabimet tona, na i fal gjunat tona, dhe frika më e madhe e besimtarit është dhe kërkesa në cilën besimtari e bën, o Allah na ruaj nga dëshkimi i zjarrit të xhenemit. Një përshkrim, qofse ne shohim dunjan, gjigandit, ose djegët një shtëpi, ose djegët një vetur, ose djegët një njeri, çfarë kem të bërë? Kem duke qëndru, duke vetëm se shiku, apo dhe kishim të të që me marë ujë një diçka një sebeb, që atë zjarë me lëshu. Në abitet këtë të dhe e bëjë. Një njeri një djetare ka një fjallë, thot kalimtare, thot kalëshim. E shef një shtëpi duke u gjejë. E shef një ndërtes duke u gjejë. Thot kalimtare kalëshim dhe gjithë se cili prej tire e shiqëshim. Dhe gjithë se cili prej tire muhabetin e përshim. Thëshim, dem një dim, dem një zjarë. Mirë po, askush nuk të ndoj që atë zjarë të shuje, gjithë se cili e shiqoj rrugtimin e vetë. Gjithë se cili e shiqoj rrugën e vetë. E itë kumin e nërë, Allahu të nërëj nga zjarë i xhenemit. Nga se jetë e cërbote që përkoshme. Nga se jetë e cërbote është një moment i cili dhe kalon. Shumë ma shumë se ne ka pa kjo dunja. Shumë ma shumë se ne kanë qenë flukishëm, kanë qenë shëndoshë, kanë qenë matë vlasnu, kanë qenë matë komunikum, mirë por gjithë se cili për neve, gjithë se cili ata cilët kanë shku, dhe ne cilën njëna duke e tru, dhe shkjojnë momentin me cilën e kësaj bote kena me dorë. E Allah që këshanë në arrujën nga zjarri i xhenemit, në cilën çdo besimtar lusë Allah që këshanë që të mos ta shijon, Allah që këshanë me rahmetin e tij të gjithë delet të na mbulon, Allah që këshanë të na falë, të na mëshiroj. Në rrugën e drejtë, Allah të na udhëzon. Allah që këshanë të na i falë gjitha dorësi, gjitha mundësi, gjitha gjuna. Nëse vapët të na shëndron, xhenetul firdaus nasib të na bën, dhe gjithë secili prej nesh, Allahu në rrugën e drejtë të na udhëzon, dhe lusë Allahu që Kurani famëlar ta dhon pranë të zemrat e tona, qetësim dhe shërim për zemrat dhe shpirtat tonë, dhe lusë Allahu që këshanë që Allahu nga zjarri i xhenemit të na largon në xhenetul firdaus të gjitha Allahu të na bashkon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفره إنه هو الغفور